Gjasat që vendit të shkojnë në zgjedhjet e parakoshme duke të jenë minimale, vlerësojnë njohës të zhvillimeve politike. Si pas tyre, kërkesat e partive politike për zgjedhje janë të pasinqerta, duke marë parasysh që deri të zgjedhjet e rregullta kanë mbetur edhe pak muaj. Gjasat që të kemi zgjedhjet parakoshme mendoj se janë minimale, për arsye se edhe pozita e po ashtu edhe opozita janë të pasinqerta në këtë kërkesë. Ma shumë një gjë e tillë po bëhet për konsum elektoral, me i tregu njëra tjetër se janë të gatshme për zgjedhjes, pozita duke i tregu opozitës se nëse jeni të gatshëm, ne jemi të gatshëm, e po ashtu edhe opozita duke tregu para votuesve të saj se keq menaxhimi ose keq qeverisja e pozitës, neve na shtyn që me pas një kërkesë të tillë që vendi më shkon në zgjedhjet e parakoshme. Ndërkohë që shohim Partinë Demokratike të Kosovës pas takimit që ka pasur me zotrin Kurti, deklaratat e tyre të her pas heshme dhe tashmë me një intensitet më të shtuar kove të fundit, po të regojnë që mund të ketë një marrëveshje para zgjedhore për koalicionin e mundshëm si pas këndvështrimit tim, pas përfundimit të rezultateve të zgjedhjeve në qovë se mund të ndodhin zgjedhjet e jashtëzakonshme. Sigurisht gjerit jashtëzakonshme nuk mund të ndodhi në çdo skenar të mundshëm dorëheqje apo emocion, nuk mund të ndodhi në një kohë rekord siç mund të saktohen disa data, sepse duhet të respektuar edhe kufit ligjor edhe kushtetues. Tri partitë opozitare në vend duan zgjedhje të parakoshme, por nuk pajtohen se si të arrijnë deri te to. PDK është pajtuar që në zgjedhje të shkohet nëpërmjet shpërndarjes së kuvendit, por LDK e AK kërkojnë dorëheqjen e kryeministrit Kurti ose shkarkimin e tij.